Përshëndetje, jemi tek dialogu i tretë tek modali plus present perfect. Okay, Ant, let's start off after the grammar section. T'ja nisim, pra let's, vendimin e marim ne për gjithë grupin, është mësuesja që thot, pra let's start off, let's apostrofse as. Start off është pak a shumë ajo që themin në Shqip, t'ja nisim. Pas pjesës së gramatikës, the grammar section. Where's that miss? Kush kjo mësuse? Pa këtu miss nuk është zënjush, për është mësuse. What do you mean, where's that miss? Qëfar të thuash me kush ajo mësuse? You should have completed the homework I gave you last week. Pra kemi should plus present perfect have completed. Po flasim për të shkuarën. Atëherë, duhej t'i kishit mbaruar, ose duhet t'i kishit bërë detyrat që ju dhash javën e kaluar. Pra, kemi të bëjmë, sigurisht me të shkuarën, kështu duhet i kështë ndodhur, por nuk kanë ndodhur në të vërtet. The homework I gave you last week. Pse këtu kemi pas simple dhe present perfect? Sepse në fund del pika kohore referimit që është last week. Nuk mund të ketë present perfect. Oh, I'm sorry. I was sick, so I couldn't do it. Sërish këtu kemi dy folje në të shkuarën, kemi was dhe couldn't do. Pra, sërish këtu përbet fjalë për pikën kore të referimit last week, unë i qasë mërë për si pra dot. I see, kuptoj. Nuk është qikoj, po kuptoj në rrasi konkret. Well, e po, open your book up to page 32 and we'll go over the homework together. Fillimisht. Kjo vendosje këtu i ka ngatruar pak sa nxënësit. Në momentin që kemi shprehje foliore, pra kemi phrasal verb me dhe një folje plus një parafjal, normalisht nëse ka emër, është i shoqëruar me emër, ka dy variante. Ose do jenë folje bashkë me parafjalën bashkë dhe emrin pas tyre, ose emri futet në mes. Në rastin konkret, emri së bashku me përjebin është futur në mes. Open your book up. Mund të ishte fare mirë, open up your book. To page 32. Open up është vetëm një formë për të thënë hapeni. Your book to page, në momentin që kemi lëvizje, kemi drejtim, pra lëvizim faqet nga një shqe, nga dy shqe, tjetë tjetë, do jetë gjithmonë para fjala to. Open up your book to page 32. Nëse nuk ka lëvizje, po thua jemi në faqen 32, atëre, we are at page 32 në British ose on page 32 në anglisht amerikane. Del pak më poshtë gjithsesi, por keni kujdes pa në momentin që thoni hapeni librin, i bie që ka veprim është vetëm para fjala tu. Nëse nuk ka lëvizje, jemi në këtë faqe, gjendje është at ose on. And we'll go over the homework together. Go over do e kalojmë. Pra, do meremi me këtë punë. Pra, dhe do i kalojmë detyrat e shtëpisë bashkë. Homework, dike. Homework nuk ka asnjëherë së në fund, sepse është i panëmërueshëm. Housework është punë shtëpie, homework detyra shtëpie. Okay, dhe të më falni, dhe që të dyja janë të panëmërueshme. But can we look at the sentences? Kemi thënë që look të shoqërohet gjithmonë na at, nëse të ketë një emër nga pasën. From our last class first, as I'm a little confused. Por, a mund t'i hedhim një sy, a mund t'i shikojmë pak fjalit nga ora jonë në fundit e mësimit si fillim, i kanë gatuar pak në zënësit kjo our last class first, sepse e shumë afër last dhe first. Ora e fundit e mësimit që kemi pasur, si fillim sot të merremi me to. Pra, from our last class first për sot, pasi jam pak sa konfuze, I'm a little confused. Confused, se si ndihem unë, mbiemër me edë. Sure, pa tjetër, do you mean the grammar? Tani nuk kemi lëvizje. At, ose on the bottom of page 29. Pra, a e ke fjallën për gramatikën në fund të faqes 29, at the bottom, on the bottom of page 29. Yes, thanks. Ok, tek fjallë të reja të dialogut, po, pas një sa të tjera më poshtë. Kemi Janis start off, plotsoj, complete, shqyrtoj, ekzaminoj, go over. Fjali, sentence, pasi, as, confuse, confuse, confused. Gramatik, grammar, ose grammar, poshtë në fund, bottom, ose bottom, në anglisht amerikane, dhe faqe libri, page.